Plerësit janë kryesisht të moshuar dhe të pakt. Pamja e tregut agroushqimor të Elbasanit tregon gjendjen që po kalon qyteti. Njëse kanë iku, gjithë tri kanë iku, të që paga kanë ngeltu. Iku fëqia Plerësa, iku i një ajgjet, plejsh të hangja. Të rind kanë ikur dhe pensionistët thonë se po jetojnë në pamundësi. Blejnë me kokra, jo me kilogram, por prap tregojnë se nuk i marin do të gjitha që duan. Mje punëtoj shkretja ha. 80.000 lek ki maron pension? Kut vete? Ne me i lasë që gjyrizotit mjes drejk darë. Êshtë koha e prodhimit vendas, por çmimet e fruta perimeve të stinës i konsiderojnë ende të largëta. Si që ka qenë pare jave i dhe sos? 600 domate, 600 jemë. Shëta e shkret prodhon, po së gjithë fiton. Ka umje, ka fitim trektari. Edhe trektarët flasin për ditë të vështira. Ma shumë hidhët malë, se sa shqitët, se s'ka fiti blerësëm. Më zbashi 100.000 lek qirën ditët. Ashtu faqen e zë. S'kan njerëz dhe blekë dhe birë. Rënja e fuqisë blerëse për ta do të thotë faliment. Tavolinat borsh që po shtohen janë dëshmi. Shumë prej tezgave në këtë treg agro ushqimor në qytetin e Elbasanit tashmë kanë mbetur të braktisura.